lajme ndër të tjera do të ndiqni Gjirokastra Solidare ka mbledhur sot ndihma për familjet e prekura nga tërmeti në Durrës dhe Thuman. Këshilli bashkiak në Gjirokastër me një mbledhje të jashtëzakonshme akordon fondin modest prej 500.000 lekësh për familjet e prekura. Çdo orë ka rezultuar fatale për personat në rënoja tashme janë bërë publike dhe emrat e personave të nxjerra nga rënojat. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Gjirokastra Solidare ka mbledhur sot ndihma për familjet e prekura nga tërmeti në Durrës dhe Thuman. Banorët thirrjes së bashkisë ju përgjigjen menjëherë duke dhuruar çfarë të kishin mundësi. Gjirokastra në këto ditë të vështira nuk ka qëndruar as pak indiferente, por ka kontribuar me aq sa kanë mundur. Dikush siguroi veshmbathje, batanie, por nuk mungon as ndihmat monetare. Në këto ditë të vështira shprehen vetë ata e ndjenjë të nevojshme të japin qoftë dhe një ndihmë të vogël, pasi humbja nuk është vetëm e familjeve në Durrës dhe në Thuman, por e gjithë kombit. Po sot kam sjellë si gjithë të tjerët, sa kam mundur për të prekurit e tërmetit, ushqime. Duhet të kontribuojmë? Duhet të kontribuojmë të tërë me sa mundemi. Sa ke mundësi aq. Kemi ardhur sot për të dhënë kontributin ton sado modest dhe të vogël në këto ditë të vështira. Siç e shikojmë, ftoj të gjithë qytetarët të sensibilizohen dhe të reflektojnë në këto ditë të vështira. Faleminderit. Ju çfarë dhuruat? Unë dhurova disa veshmbathje, disa rroba me sa mundesha. Duke u marrë nisma nga kryeministri dhe nga gjithë sensibilizimi i qytetarëve, jo vetëm në Gjirokastër, por dhe në tërë Shqipërinë, dhe ne në bashkëpunim me Këshillin Pedagogjik të shkollës nënvjeçare Asim Zeneli dhe komunitetin të cilin e falenderoj pa mas, me aq sa kishim mundësi dhuruam ndihma qoftë ushqime, qoftë edhe një ndihmë monetare të cilat do derdhen në llogaritë bankare që janë hapur nga bankat e ndryshme për t'i ardhur në ndihmë atyre njerëzve që vërtet kanë nevojë dhe për t'i lehtësuar dhe pak më shumë, sadopak me aq sa kemi mundësi dhimbjen. Shpresoj që kjo nismë të mbështetet edhe nga njerëz të tjerë dhe ndihmat të jenë akoma dhe më shumë. Dhe i shpreh edhe një herë keqardhje të gjithë familjarëve aty dhe ushqillimet tona. Faleminderit. Përshëndetje, jam administratori i njësisë administrative CEPO. Sot ndihmuar me një vlerë monetare prej 15.000 lekë të reja, vim në ndihmë të gjithë banorëve. Kjo ndihmë vjen nga të gjithë kryetarët e fshatrave të njësisë CEPO edhe nga administratori bashkarisht, ndihmë të gjithë banorëve. Nisma Gjirokastra Solidare u nis nga bashkia e qytetit dhe u mbështet nga qytetarët e saj masivisht. Tragjedia e 26 nëntorit do të mbetet gjatë në memorien si tërmeti që shënon një numër të lartë viktimash dhe plagosi qindra vet. Këshilli bashkiak në Gjirokastër në një mbledhje të jashtëzakonshme akordon fondin modest prej 500.000 lekësh për familjet e prekura nga tërmeti. Kryebashkiaku Golemi tha se Gjirokastra gjetet pra familjeve të prekura. Këshilli bashkiak i Gjirokastrës zhvilloi një mbledhje të jashtëzakonshme për të akorduar një fond modest prej 500.000 lekësh për familjet e prekura nga tërmeti i datës 26 nëntor. Bashkiaku Golemi tha se Gjirokastra ka treguar veten e saj në çdo rast. Në zonat e prekura nga tërmeti zjarfiksit nga Gjirokastra kanë qenë në vijën e parë, ndërsa sot banorët e këtij qyteti dhuruan çfarë kishin mundësi. Dhimbja dhe shokimi në fakt që po kalojmë gjithë qytetarët shqiptarë në këtë moment është e madhe. Po patjetër që frika dhe dëshpërimi nuk do t'i lejë vend panikut. Kur jemi vetëm nuk bëjmë dot shumë gjëra, por kur jemi bashkë bëjmë shumë gjëra. Dhe Gjirokastra dhe gjirokastritët e kanë treguar solidaritetin dhe herë tjetër, e treguan edhe në këto momente, e treguam dje. Një ekip i zjarfikseve dhe emergjencës së Bashkisë Gjirokastrës ka qenë dje në teren, ne kemi ndjekur edhe në operacionin e shpëtimit duke shpëtuar dhe jetë njerëzish. Kjo ishte gjëja më e rëndësishme në vendin e parë. Patjetër edhe në sajt të thirrjes që ka bërë bashkia dje, unë shoh një angazhim të gjithë qytetarëve, edhe falenderoj dhe ju në këtë rast. Shohim këtu kontribute që nga banorët e thjeshtë, që nga gjimnazistët, studentët, gjithë banorët e qytetit. Do vazhdoj kjo nismë, do vazhdoj
ky solidaritet njerëzor mbi të gjitha. Vetë Bashkia e Gjirokaster në vendimin e Këshillit që sapo morëm ka luajtur një fond për 5 milion lekësh në ndihmë të banorëve të zonave të pregura. E kanë bërë thirrje, e kanë bërë publike dje, gjithë strukturat akomoduese që ka fuqi Bashkia e Gjirokaster, por edhe në bashkëpunim me privat do jenë në shërbim, edhe do jenë nëse do të nevojiten për të akomoduar gjithë banorët e zonave të pregura. Sot këtu kemi biznesmen dhe unë i falenderoj të gjithë për mbështetjen që po na bëjnë. Do vazhdojmë të jemi në kontakt. Unë falenderoj sërish edhe ju dhe besoj që duhet gjithë bashkë në këto momente të qëndrojmë solidar me njerëzit që kanë nevojë. Qeveria shqiptare ka shpallur datën 27 nëntor ditë zje kombëtare ndër të viktimave të tërmetit të fuqishëm të datës 26 nëntor që preku qarqet Durrës dhe Tiranë. Flamuri kombëtar ulet sot në gjysmështisë në të gjitha institucionet shtetërore, njësitë e vetë qeverisjes vendore dhe sipërmarrjet private në të gjithë vendin. Ishte vetë kryeministri Rama që shpalli ditën e sotme ditë zje kombëtare, duke shpallë dhe gjendjen e jashtëzakonshme. Rama tha se nuk mund të shpallë 3 ditë zje kombëtare, pasi nuk mund të shpallë ditën e flamurit kombëtar ditë zje. Kanatjetër të gjitha institucionet në vend kanë ulur në gjysmështisë flamurin kombëtar, edhe në Gjirokast gjitha institucionet janë bërë bashkë me këtë moment të vështirë për Shqipërinë. Çdo orë ka rezultuar fatale për personat në rënoja, tashmë janë bërë publike dhe emrat e personave të nxjerra nga rënojat, ndërkohë shifrat rriten çdo moment. Tërmeti prej 6.4 ball ka kthyer në gërmalla disa ndërtesa në Durrës dhe Thuman, aty ku kanë qenë edhe 2 zonat më të prekura dhe ku janë shënuar viktima të plagosur e dëme të shumta materiale. Deri rreth orës 12:35 të 27 nëntorit, numëroheshin 29 viktima e 650 të plagosur me plagë të lehta apo edhe të rënda. Aktualisht shifra e jetëve të humbura pritet të rritet nga ora në orë. Ndërkohë shumë persona janë në rënoja dhe pse askush nuk mund të thotë një shifër të saktë se sa prej tyre janë në rënojrat e pallateve dhe godineve të tjera të shkatruara plotësisht. Sipas statistikave thuaj se viktimat kanë qenë të barabarta në numër në Thuman e Durrës, por ndërkohë që prej mëngjesit banorët kanë dalë jashtë të përfshirë nga paniku dhe ankthi e frika. Qindra banorë jo vetëm në Durrës, por edhe në Tiranë dolën në rrugë që prej orës 4 të mëngjesit të 26 nëntorit, sepse tërmeti me një magnitudë të frikshme e madje më të madhe se ajo vitit 1979 në Shkondër i shkundi të gjitha pallatet. Gjithsesi pas asaj që ndodhi forcat të shumta kanë nisur kërkimet, ushtria është ndarë në 2 zona të prekura më rënd, policia dhe shërbimet e urgjencës nisën dërgimin e të plagosurve drejt qendrave shëndetësore. Por situata u ndërlikuara deri në orën 10 të paraditit ishin konfirmuar viktimat e para dhe më pas numri i tyre u disafishua. Forcat inxhiniere të ushtrisë nisën kërkimet, por në mbështetje të tyre u rrestuan edhe forcat e sigurisë së Kosovës, më tej ekspert nga Greqia, Italia, Franca, Rumania. Së bashku me mjetet e tyre të posaçme, ishte një forcë më shumë për operacionet e kërkim të shpëtimit. Deri rreth orës 12:37 shënohen 29 trupa të pajet. Ndërkohë, ka pasur dhe shumë raste që janë shpëtuar e nxjerrë nga rënoja të gjallë. Një grua që kishte qëndruar për më shumë se 14 orë në rënojat e pallatit doli fillimisht e gjallë, por më pas humbi jetën në spital. Edhe një tjetër rast ndodhi po ashtu, ndërsa Klajdi Qatu mundi të përballojë mbi trupin e tij një sasi të madhe inertesh dhe ai u shpëtua nga ekspertët grek. Po kush janë viktimat e deritanishme të katastrofës natyrore që ka prekur Shqipërinë? Edhe pse autoritetet shtetërore nuk kanë bërë publike një listë të plotë të viktimave apo persona në rënoja, deri tani janë bërë publike këta emra: Selvie Lala, Erisa Caca, Ariela Lala, Kristi Reçi, Eriola Boshku, Sadik Qato, Amelia Lala, Sahate Lala, Bajram Hajder Metaj, Plator Zeneli, Klement Çupi, Hasan Cara, Almir Cara, Erisa Cara, Fatmira Cara, Stella Cara, Diana Meçe, Shemsedina Bazi, Isa Bazi, Drita Cakoni, Sardi Cuka, Mira Cuka. Janë këto emrat e bërë publike deri tani dhe të konfirmuar, por problemi më i madh janë tek ata që ndodhen ende në rënoja. Nuk ka shifra, por nga ora në orë shtohen edhe më shumë dyshimet për të tjera viktima, sepse mungesa e ushqimit dhe oksigjenit në rënoja janë element që shkaktojnë vdekjen. Nga ana tjetër, ekipet e emergjencave shqiptare dhe nga shtetet të tjera kanë vijuar kërkimet, po shpresa për të gjetur të tjerë të mbijetuar çdo orë që kalon shuhet. Me kamera termike po vijojnë operacionet, ndërkohë çdo minutë është një shpresë për të shpëtuar një jetë. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota.
Një protestues u vra dhe 21 të tjerë u plagosën në përleshje të vazhdueshme midis protestuesve dhe forcat sigurisë në Bagdad. Autoritetet spitalore thanë se vdekja e protestuesit ka ndodhur si pasojë e plagëve të shkaktuara nga plumat e gomës. Mbi 340 protestues janë vrarë që kur kanë nisur protestat anti qeveritar në Irak në 1 tetor. Protestues shumica të rinj kanë dalë në rrugë për të kundërshtruar sipas tyre shërbimin e dobët publik dhe korrupsionin e lartë. Komiteti ndërkombëtar përfshir Kombet e Bashkuara dhe Shtetet e Bashkuara e ka dënuar përdorimin e forcës kundër protestuesit paqësor. Iraku ka një popullsi prej afro 40 milion banorësh dhe është prodhuesi dhe eksportuesi i 5 më i madh i naftës në botë, por niveli i përgjithshëm i varfërisë qëndron mbi 20% të popullatës. Papunësia të rinjve është 25%, dyfishi nivelit të përgjithshëm. Autoritetet në disa raste kanë përsëritur se problemet e Irakut nuk mund të zgjidhen brenda natës. Themeluesi Wikileaks Julian Assange është ai që sëmur sa mund ndërrojë jetë në burg nëse nuk merren trajtim urgjent mjekësor. Kështu thuhet në një letër të hapur dërguar të autoritetet britanike. Më shumë se 60 mjek i shkruajt në sekretarit të brendshëm të Mbretërisë së Bashkuar, Priti Patel, ku i shpreh shqetësimi serioz në lidhje me gjendjen e Assange para se ai dalë në gjyq, ndërsa vijon beten kundër ekstradimit në Amerikë, ku atje akuzohet për vepra espionazhit. Mendimin për zotin Assange kërkon vlerësim urgjent të ekspert mjekësor si dhe përgjigjen e tij fizike ashtu dhe atë psikologjike, sikur të mos bëjë një vlerësim të trajtimit të tillë urgjent, ne kemi shqetësim të vërteta mbi provat që janë aktualisht disponueshme që Assange mund të vdesë në burg. Situata mjekësore është urgjente, nuk ka kohë për të humbur, shkruan mjekët në Britaninë e Madhe, Australia, Europa dhe Sri Lanka. Julian Assange aktualisht ndodhet të izoluar në një prej burgjet të sigurisë së lartë në Britaninë e Madhe. Mjekët pretendojnë se themeluesi Wikileaks vuan nga shqetësimet fizike, psikologjike, përfshirë depresionin. Teknologjitë e reja dhe mediat sociale përshkatrojnë shoqërinë dhe rrezikojnë forcojnë pabarazi dhe të kalojnë vlerat të përbashkëta. Ky konstatim i frikshëm vjen nga ish-presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Barack Obama. Njerëzit shpesh nuk e dinë se çfarë është e vërtetë dhe çfarë nuk është dhe çfarë të besojnë. Nëse shihni Fox, ju jeton në një realitet tjetër nga ajo që lexon në New York Times, dhe kjo nuk bën mirë, tha ai shefi i shtëpisë së bardhë. Ai tha se nuk duhet të demonimizojmë zhvillimin e teknologjisë së re, por shtoi se në disa raste interneti dhe teknologjia po kthehet dhe po i shërben si mjet të rrezikshëm. Nuk duhet të demonizojmë internetin dhe teknologjinë e lartë, por shpesh ato herë po bën dhe shkatruese dhe të rrezikshme, shton ai, duke kujtuar se si është bërë, shndrohet në një mjet për të përcjellë homofobin, racizmin dhe seksizmin. Atmosferë e zymë në selinë e Partisë Social-Demokrate PSD, ku kandidatja Viktoria Dançia humbi, drishtuar shoqjet e shokët e partisë shikojnë nga kamera sikur të kishin kuptuar se këto zgjedhje të humbura kaq keq që ishin lopata e fundit për varimin politik që është hapur partinë postkomuniste. Dhe një kritik mund të mendoj, pu shofsh në paqe, ata e donin kështu, ata bën partinë tonë si pronë të vetën, e keq drejtuar në mënyrën e frymën e fundit. Kjo dëgohet të diel nga ndonjë zë social-demokrat, humbi Viktoria Dançia, preferuar e kreut dënuar të partisë Liviu Drangea dhe administratori i tij. Ai e mori si kryeminist drejtimin e partisë, ku mentori i saj Drangea duhet të shkonte në burg për shpërdorin e tyre. Qeverisë Dançias ju desh Doriqi pas disa javësh pasi ish bashkëudhëtari politik i saj i ka kthyer kurizin dhe i dhënë mbështetje partisë liberal konservatore. Kandidatura e Dançias për zgjedhjet presidenciale duhet të jepte PSD-s një hov të ri. Menduan strategjitë partike, por llogarit nuk doli. Viktoria Dançia dështoi, jo shumë nepotizëm dhe korrupsion, është përpjekja për çmontimin e shtetit ligjor sollën implodimin e PSD-s. E këtë rënie të lirë të partisë nuk e ndali dot as propaganda nacionale populiste dhe baltosja e presidentit në detyrë Klaus Iohannis, sidomos shtresa e mesme rumune të shkolluar brenda dhe jashtë vendit nuk u stepën aty pranë te Klaus Iohannis në këtë raund të dytë zgjedhor, kandidatin e tyre për një Rumani normale europiane, me gjithë gabimet që e bërin në mandatin e parë, në presion e PSD-s dhe institucionet të kontrolluar prej saj. Duke në pas zhvillimin nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. 27 nëntori është ditë zgjedhje kombëtare. Kryeministri shpalli gjendjen e jashtëzakonshme, ndërsa flamuri ul në gjysmë shtisë. Qeveria shqiptare ka shpallur datën 27 nëntor ditë zgjedhje kombëtare në nder të viktimave të tërmetit të fuqishëm të datës 26 nëntor, që preku qarqe Durrës e Tiranë. Flamuri kombëtar është ulur sot në gjysmë shtisë në të gjitha institucionet shtetërore, njësitë e vetë qeverisë vendore dhe sipërmarrjet private në të gjithë vendin. Ishte vetë kryeministri Rama që shpalli ditën e sotme ditë zgjedhje kombëtare, duke shpallur edhe gjendjen e jashtëzakonshme. Rama tha se nuk mund të shpall 3 ditë zgjedhje kombëtare, pasi nuk mund të shpall ditën e flamurit kombëtar, një ditë zgjedhje. Nga ana tjetër, të gjitha institucionet në vend kanë ulur në gjysmë shtisë flamurin kombëtar. Edhe në Gjirokaster të gjitha institucionet janë bërë bashkë në këtë moment të vështirë për Shqipërinë. Përqendrohemi këto momente te parashikimi i motit, ku grafika na një me motin për ditët në vijim.
www.gjirokaster.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster Online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypje i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkë. Me parashikimin e modit, kemi mbyllur edhe këtë edicion informativ. Unë në shoqërinë e programit vim bashkë, mirupafshim.